Përshëndetje për gjithë miqtë mi të dashur, ne po takohemi përsëri, jemi drejt për së drejti këtu në TVN e po e nisim kështu edhe një edicion të emisionit 410. Si gjithmonë e nisim me të ftuarit e mi në studio, sot do të kemi tre të tillë, do të kemi tre të fushave të ndryshme. E fillimisht do e filloj me sportin, apo më mirë të themi me një sport i cili është luftarak, kështu në karakter, e me mua këto afër është Jashar Jashari, i cili është trajner i kickboxit. Do të flasim për kickboxin edhe për Jasharin këtë rast. Jashar, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, i falënderit për ftesën. Po shpresoj që je mirë me shëndetë dhe nuk ke vendosur me narrë mua bashkë me kameramanët. Mirë, mirë. Nuk kemë narrë apo jo? Jo, okay. Kur ke filluar marr me sportin e kickboxit? Për më vonë më na tregu mandej çka është. Me sportin e kickboxit, për rreth 2-13 vite ndoshta jo mbuaj deri tash, siç e the ka edhe më herët jashtë askenës tash që në fillim i kum gjejmë, por pastaj vjen do vite shumë edhe më masaj nuk është fërçi i gjej, kështu që jo mbuaj dikon 2-13 vite që më jena me këtë sport. Bëhet rutinë. Ai më në momentet e tua fillim. Momentet e tua të para ai më në fillim si ka filluar, kush ka ta ka bënë të mënu me mësu, po më nej, të ndrejtë në fillim ku jëmë shku për qëllime tjera, e pas taj ku më përfundu këtë qëllime tjera. Kështu që po të e po vetën që po di ka pak dhe ushtu edhe interesimi për me mësu sportin. Ta shku më përfundu si trajner pak. Bukur, e idejn kushta dha për me umarë pikrisht me kickbox? Nga ke dëgju ti për kickboxin? Kickboxi është njëhet si një sport që të rritë performancat fizike, e unë kom qenë një sport tjetër, të pos para sy që të cenë, jëmë shku, jëmë registru, e këmë përvu një mujë edhe këmë po që ka posë efekt shumë, kështu që këmë vazhdu me mësu. Ta e kërë ja këmë njësë me mësu, faktikisht, ja këmë njësë ai pëlqimi edhe me vazhdu edhe ta një këmë qashtë. Me ti në gjakë që thonë, me të pëlqy ma shumë. Edhe më mbejnë të halja që të jam e shpesej me shumë suksese në tardhen. Pse jo, pse jo. Për gjitha ta shikuesit që nuk e din, do shme nga tregu pak a shumë. Për rrët kickboxit? Rrët kickboxit. Okay. Që ka përshin kickboxi edhe që në ndimon në fizik, me që nëse të arrit për fëmonë të fizike? Po, qashtë është, e vërdet. Po, të ashtë e nëse e shikuen atë për origjinës, kickboxi është nëse nuk jem... Po, më ne jam i sigur që është për Japonisë rjallë, edhe rrëz vitë 1950-60, që aty dikon është zbulu si sport, i ri. është një kombinim i disa sporteve zbashku. Karatja, boksi, është miksu edhe pas të e kam boqit. është quajt kickbox. Po ta është jo bo maj mjë se kejtirat, po mënej se është kështë full body workout. Po mënej është në komplet trupin funksion. Kështu që shudzohet për me i rritë performancat fizike, që ta është gjithashtu edhe psikikisht, e lunë rolin shumë të mirë, kryen një farë lej stabilitetin, një farë lej vetëbesimit e njerëzit, që kur të dëmë që ta ngre, i e gjendje me hinë lufta, po kuptan? Sikur kjerë që jena, po, kur të dëmë që gjitë shpejt, shtyrës me këndush. Po, po. Kështu që menaj që lunë rralë shumë edhe në psikike në njerët, gjithashtu edhe liran kështu që thujnë hormonet nacisë, si farë që gjatë procesit workoutit, gjithashtu edhe pas workoutit, ndikon shumë mirë në... Rritja serotoninës ko ka në nivele, a? Êshtë, menaj që nëse dënë mu një gjallë, dush me përbu kickboxin e ere. Dukë të sport t'i vrashtë pi largut, o mu kërte e përvesh e shetë që së është vetë gjakë, së njështë i ashuin, ashtu mu rrejë, po më nëshë me shfudzu si kitë tjetër sen. Dere tash, qësh është interesimi i njerëzve në këtë rashpoj përfshi se e di që ka edhe fëmije dhe groa edhe të rritur. Kretë, po, gjitha grupë mështë. Qësh është interesimi për me umarë me kickbox? Që tashtë është rritë edhe vetëdisimi njerëzve për sportin, edhe tashtë kjo kickboxi si një sport atraktiv, i ka jo është pak njerëzve të marë me përvu. Interesimi është shumë i madhë, të pas parasysh që gjithë ditë kemi kërkese dhe më është orkua në shtalë dhe na mu zgjeru pak si një klub i vogël që jena për momentin. Dhe të femnat, sidomos është interesimi madhë, ka qenë ma i vogël për para se njerëzit nuk kanë ditë për atë kickboxet, tu e morë parasysh. Po mënej, tu... Ndërsa edhe tu ndëgju prej të tjerve që vesh janë pjesë e kickboxet. Ta është hajtë të përvej, o mas një ka po sa bukër e mirë është me ushtru kickboxet, dhe qështu të i ka dhu njona tjetërës, ta është rritë shumë numre, ola. Me thonë drejtë njëmë shumë më kanë fascinu me interesimin që e kanë. Sa janë intenzive pjesa para pregaditore, le theme, për para se me shku te... Te kickboxi. Te kickboxi. Por nuk është naj kualifikim që të bënd ty mu përgjith për mjanis në kickbox.
mënësh me qenë aktiv në diçka, neve na i letësën me punën me bo me ty, se paka shumë të ekini koordinim trupur, ose je paka shumë aktiv e din qka është sporti, po na kemë të bëjmë edhe me shumë fillestarëshu që nuk kona i farë kualifikimi, kemë të bëjmë me njerëzi që nuk din asë me lëviz, e na imsojna. Shqyër që jena kështu të durushëm edhe kena në nerva më umirë me njerës që nuk kanë bu sport ma për para. Edhe është interesant që qaj që s'ka bu sport, kur t'vjen sport i por që i pëlqen kickboxi. Si një sport pak me javancu në shta. Është shumë interesant. Sa është të fështirë për këta filestarët që i bashkohen grupeve të kickboxit në këtë rast? Sa është të fështirë për ata personalisht? Po menej shumica njerësve që i kena posë si klienta, nuk kam posë vështirësi, nështë adhe na që jemi shumë të kjarë ndaj tyne, jena pëthjesht, edhe dina me qasjen e kena të mirë me klienta, mirësin, edhe menej që pak edhe ato që ka e apat komoditetin njerit, kur të vjen, që mu smunin si në thera, se njerë kur shumë kickbox, e ka gjithë një menim, po menej, jone nuk e di sa e mi sakt, po thët, hej, jem të shku në shtas di me si, edhe nuk po di që shështë kickbox, edhe kur të vjen ato e shetë që është një atmosfer që të bënd muni shumë mirë, edhe nuk e ka probleme edhe nëse gabën, se na jena njerë, zavëdin, më nëshme gabu, më nëshme së me performu mirë, ose diqka, po na më nuk më jakëllu që atë frimë që a i muni sa më mirë. Tani, me punë përmisohen, po nuk është diqka nga i vështirësi shumë e modhe. Ma i djath. Mirë, ti the që për i filimit ke fillu për vetën tënde, ndërsa tani ke kalu si trajner, tregon pak për këtë pjesën e trajnerit. Që sa kohë e bën punën e trajnerit edhe... Thëmë të drejtën, pi 2013 në Sezgabe kemi startu me klasa në klube ndryshme, së pojtë cikë, kështu se e në konë shumë që i këmë dru. Mi po, tashti me klubin të më personal, është ndoshta që 3 vite, jo, 2 vite këmë bu. 15 korekt, që të 15 korekt që ke, jenë bo 2 vite që jenë asë i klub funksional. Pas kemi që në pandemija? Midis pandemis. Midis pandemis e pas kemi. Mirë po, këmë posë bështetin vetën shumë. Këmë besu që edhe ka posë sukses shumë. Me të ndrejtën, ma shumë se që e këmë prit. Se zakonisht të dojnë, veç dollim 0-0, njerëzit, a mu të nga vazhdim është ka përse cilin biznes. Exakt, që mësme, të mështë alë me humbje, po mushim se nga shimë, dhe zbëse që kena mushim nërë, shëse kena me u bo gjithë, edhe murit edhe ma shumë, po. Bukur, tash saj përket klasave, e përmendëm që ka klasa për fëmi, ka klasa për të rritur, ka klasa ndoshta edhe vetëm... Edhe për djetërit gjithashtu. Edhe për djetërit. Po, kam edhe klientat djetër, edhe bile me ta kalej mas mirë, se... Kur të kam një sukses të vjetrit, e thej një farë barjere që ata e kanë që ato që tash me herë, që jep e se një vjetër, që shme shku, thë të naty me s'jel, po mund ka i kuha edhe që ato ja u thejo në ju ka zi që nuk është gjithë kushonet me gjithë vjetën kickbox. Nështë a juve një kickbox në gjithë sport, mirë po na nështë a pak e kena mentalitetin ma ndryshe pak. Ngurojna me bunit në vonë. Kur pësua i vjetër, cilat mosha po i përfshim? Mbi 50 vjetë me, po, 40-50 të naltë, po. Ta 30 të ansone. Me me jonale si humo 30, po. Po fëmijet? Sa ka interesim për fëmijet? Interesimin shumë i mami, po puna na me ta është pak me vështirë, përshka që fëmijet të lypin përkushtim pak më të madhë. Normalisht edhe po besoj intensitetin e ushtrimeve në shtash të majhë. Pak treningjit ma specifike për ta, po mene jenë ma thjeshta, ma edhe përvec se duhet me ushtru, duhet pak në shta mu merë edhe me se qysh duhet të tha me usil, është një falë psikologjie në veti, sepse a i thmija vjen me frymën e shokve, vjen, më thët, mu, shemëll, abiden, me atë gjuën edhe në nuk ja të lere që atoj, ka zi që kur të vishtë të ëne, ndush me bu që ka thëmën, se jenë një orë me mu, të nditën si, që të orë, kemi ma kushtu mu. Edhe që ashtu kanë sukses ata, pak e din tutën, më stëmë tutë, se është tutë, po është respekt që dhëtë me posë ndaj me të vjetërit, ose ndaj trajnerit, kush dhe qofë për para që dhe latyr, na kena si të djeqorë. Ti bjen kjo që ti në për orë të tua, trego një farë autoriteti aty, një farë... Duhet, është një farë lej regullë në sportet, në këtë sportet me ne, po... Sportet luftarake në këtë rast. Sportet luftarake në këtë rast, lidin, po mënej si lider atë. Udhecin që atë, po. Seriozisht, kush dhe qoftë, dhe të me respektu kush dhe që dhe. Tregom për femna tash, unë jem femën vetë, edhe më duhet me ditë pikërë. Të kesh kuptu, në vasë që fëthu. Së është problem, tregom tash për gjinin femrore edhe grupet me femnat. Grupet me femnat. Sa është e fështirë me punu me tonë këtë rastë?
Dis po tashti menoj që në çështjet performancës në dy anë po menoj. Ka grupet që janë të përzierë. Njëjt. Okej. Okay. Në çështjet performancë dikush është më talent, dikush është më pak talent ose dikush ka provë më shumë për sportin, dikush jo. Mirë po ka do femra që kanë shumë potencial menoj, kështu edhe me marr pjesë në përgora, por shumica po e shfrytëzojnë për qëllime personale. Rekreative le themi ose. Eksakt, edhe kështu që me talenta është dëherë let me punu. Normalisht. Se nuk dëvim shumë edhe merë dhe shumë. Ja, dhën, kështu që edhe e kanë më vëndaj një ndjesi tjetër këta që janë talente, kanë ma shumë e dojnë së sa këta po, që exact, vijet. Po, exakt. Qa është tani ma i mi që mundet me ndodhë ty. Qa më shme përfitu për një sportit është që kjo që startën me edosht. Qa është fitimi ma i malë që mundet me pasë. Si më shme pasë një qëllë me u peshe, e u pëse njësër e shtan apet, kërse dashuria, kalën dhe... Është ato gjithmonë nuk ta nuk ta çaja nuk humb kur ajo ideja për mendalus. Kështu edhe interesi im, e bosh më mirë, gjurmë më mirë, bokson më mirë, dukesh më bukur, nuk e lën kur. Bukur. Esenca është konsistenca, den me vazhdu me bënë sport për një kohë gjatë. Pikërisht qëndrueshmëria. Tregon pak për ushtrimet që janë paraprakisht. Megjithas ka ushtrime fillimisht, mandej dalim te kjo që më shojmë boksit, a se s'po ti s'u shpreh. Tash pak a shumë një rutinë, për ta halë dhe që ka ndodhë në treningjet tona. Hajde, procesin e gjatë procesi, një ore. Procesi, mas vore nxehemi njët, një intensitet shumë i vogël, është i na pak muskën funksion, mas ne rritëmi intensitetin, pra nxehemi është, mundet mundohë ndenë tri faza nxehemja, përshka që muskën i lypë me u relaxu, me fitur një temperaturë që lëshohet që në sekundë një levizje pak me egzagjerume, mësë me posë lëndim, se pa nxehemje, mësë me posë lëndim. Sepse muskuli është i të kërt, i pa relaksum, edhe momentin që lëviz në shta shpejt, ose që në komë shumë nalt, ose diqka mënet me pos në një pasuje që na nuk e dëshirojnë atë sa në do. Kështu që pasta i kalujna me teknika, me qka do që kina plan program, nuk për shfoqi bashkë sakë që ka bujna, ajo mbetet që kërdin klientat me posë që ka bujna. Po ta një buhet që e pjesa kryesurëve që është thelbi i një treningët, bark, gjotje, vazhdimisht pi plan programit tëm të drejtën, kështu s'po më përpilu ashtu sakt çfarë duhet, po zakonisht e bëjnë një audit përpara plan programit, gjatë javës e përshtotëm pak për fillestore dhe pak për më të avancuar. Po. Se na nuk i kena për momentin ndonjë, kështu më thon, po punojna me çdo veç me të avancuar. Të vetmen që e kena ndonjë janë grup moshat e vogla edhe të rriturat. Edhe një kena veç femra. Okay. E kena një opcion që vetëm femra mund me edhe shumë shpejt kena me kohën edhe me një trenere të reje, që ata që nuk e dojnë prezencën e moshkull dhe që amë me pos mundësin me performu edhe veç të femra. Edhe me gjinin femrore. Bukur, e përmende paka shumë në pikat shkurta, po ndoshta edhe njëherë me jo përkujtu gjithë shikuesve, çka janë beneficionet e kickboxit? Beneficionet, po, ta është që do thelbësore që janë se të mira ko shumë, nështë ta ko qatë shumë të mira se të jasë vetë që i vrem pas një kuhe, që si ke ditë ma përpora, që jenë të të bu dëbi ty masnej, përmënaj masi që te përvesh i mësën do të anë të reja. Po që tu e janë shambë rritja e performancës fizike, më në shme shtu kondicion shumë, që ndryshmëri, edhe në onëm si qike është një farë stabilitetin, një varë vetëbesimin veti, self-defense gjithashtu, më shumë su pak, më mbroj pak a shumë. Mirë është me ditë me gju, po, po, po. Gëditjet, që është duhet. Ta shë si ditë që amë me dhvina si e njetë, po në... Si ditë jetë, asë për grefë. Si ditë, nuk i ditë jetë. Amë në shpresej që mësë mi ndodhë kërkujna me pos punë, me zgjedhë probleme me fizikë. Se së është mirë. Normalisht. Është, normalisht. Sot është... Normalisht. Malherët i përmende edhe garat. Ti vetë ke qenë pjesë e garave? Po, kam qenë i ku gjatë, po për momentin një më aktiv kështu rolë herë për marë pjesë, edhe me thonë drejtën veç kështu për rekreacion. Nuk është që... Jam shumë që dashtë i fokusum, se kur ti dojsh apo do më bu trener, apo do më bu fajter, apo do njën dysenë që s'munimon një kësisht dyat. Kërkon... Kështu që unë për momentin një vendos me u fokusu me nxonca me punu ma shumë, po ku pas ku e dhe të kemë prap në aktivitet që shtu si me gardi diqka. Edhe ka morë pjesë që shtu në për rajonë të Kosovës, Kosovë, kam qenë kampion ndërkëmtar edhe i Kosovës gjithashtu. Bukur. Provoj kam shumë, po tashti orë ku ha edhe me shfoqë.
Nëse i këqyrim shumë statistikisht, a ka më shumë të interesuar meshkuj apo femna? Meshkuj po besoj, zakonisht në këtor sportet juftarake, gjithmonë... Ta shumë e mëj me thonë femnat, po dijet që ju, ose është vetë sportet që asisuj që uni, që djemë të rrien më shumë. Femnat i kanë gjithë problemet me poqe, më shumë. Gjithmonë. Edhe besoj që numri më i madh është i moshive, po gjithashtu është me të fascinu se sa janë të interesuar me femrat, qysh në krahasim me përpara që s'kan pas kurfar diturie për këtë sport, tash kanë shumë, edhe janë shumë të interesuar. Unë jam i kënaqur. Bukur. Me gjas, përveç këtyre klasave, le të themi që janë grupore, ka mundësi që dikush që don të jetë trajner personal këtë rast, të bëhen edhe këto. Ti vetë praktikon? Po, treningje private me, pa tjetër. Do të të një i bje, kështë me tonë. Qashtë është, normal që aty është vëmenja me madhe, është përkushtimi me madhe, jenë treningjët pak ma të... Kemi, po, exakt, po, qaj, për pedina që apëdojna me thonë, është diçka që na i rina gotë i ma shumë, edhe i kemi disa ditë caktume që i shudzojnë vetëm për private training. Ka të interesuar në këtë pjesë? Ka shumë, po, ka. Nuk, në besë që nuk ka njëre që nuk ka thonë hajtë shkete përve kickboxing, se i ka dollë këtë gjani fare amë një, e na përdujnë avetu me dëshmu se për një merë është ashtë, a vëdim. Bukur. Dhe më thonë, shpesej që jo veç na si klub, për më njësë përfulli për veti, për kritë klubën në Kosovë, dhëtë me marë seriosisht këtë punë dhe me shfoq talentin tonë edhe që të farë benefitet që ka sill kickboxing, do të me dëshmu këtë temë. Sa i vjen e provën, mirë po kur të shetë që s'po kohë efekt, atërë na dështujnë asë i kickboxi i racjena. Shumë e vërtet. Të regon tash sa është i zhvilluar si sport në nivelin komptara, në Kosovë. Jo, në komptarë, okay, për flasin për Kosovë. Se botrorë... Për momentin që shedijë në, nëse zgabëjë, në 3-4 federata të sportëve luftaroke, është një MMA, po ndohet 5. Nëse zgabëjë, si që ta është konsideruat si sport luftarok, gjithashtu është një gjiu-gjitsu, tash frikë është themelu, po ndohet si federat. Mështë të cikë më asporit të parën mujtaj, që jena vetë pjesë e mujtaj, jena pjesë e federatës mujtaj. Shpëtim Ameti është kryetari federatës mujtaj, është e kickboxit, dë, qaj e gjujitsu, është tre, edhe kickboxit, si kickbox më në është, ajë cika, e më falë, MMA, është një MMA kështë mix martial arts edhe ajo është, nuk përëm shumë i sigur të ashtë... Mësë është kjo është pak ma ashtë për mdo këtë, duhet me qenë kjo MMA? Apo jo? Po, është e miksume për disa lëvizje mi bo, po me tonë drejtëm kështu me këshyrë hëllë e hëllë që thujnë cili është sport i majronën, e kësha vequ buksin, sepse buksin është sport që e ka fokus shumë kështu veç kry të alypin edhe më nëshme pas brain damage, abedin se këtu në kickbox ka shumë bari shat, ose që më thonë goditin në trëp, edhe është ma e përbalushme. Ma e përbalushme, po sa e ashpër është kështu në përgjithsi kickboxi? Boxi është ma i rrezikshme, kickboxi është i ashpër, sepse dërmu është u rri, për në nivelin, po fulli për tagarus, po, se mështë të keqë kuptuja, së më janë kështat. Jo, jo, normalisht. Është i rronë, është i rronë, se në vetë marë pjesë nga ora, po më nej, dëshmu pregadit fizikisht shumë për me përbalu një level të tilë. Bukur. Po e bojmë një thirje për gjitha ta që po në shohen, mi u bashku ndë është ta kickboxit. Po. Apel, apel, po. Po më nej, një kësha rekomandu 3-8 vjetër që mos me nguru me marë pjesë, mu bo pjesë e klubit të në se ku da... Pa dalim moshe, pa dalim gjinie. Unë me nej ma spore që me sport mu mirë, me pos prioritet, po, prioritet sportin, po nëse do një sport ma atraktiv, që ti e ki një motiv pëse me shku atë, unë e kësha përgjith sport e luftaroke, edhe gjitha moshat mos ngurrujnë me provu, sepse është specifiki çështjen fizike, po veç mendore që ka t'jep, është mjaftushëm. Njështë vujnë për i presionë mendore, kështë që ka në vej, besi qdo se cili me provu këtë, ka mundësi shumë mirë me indiku. E bën, gjdo kësh e gjenë vetën, edhe gjdo kësh besi që ka bu mundi që është i gjallë. Se nga ka erdekëm. Të ndezë mrena, të ndezë mrena, pikrish, pikrish. Le të provojnë. Le të provojnë. Ishte kënaqësimet pasë në studio, falenderoj për gjitha informacionet edhe të sukseset të shkohë më. Mendoj që ofshi, falenderoj edhe ju gjithashtu për ftesën.